Marta e zgjedhjeve paraprake në SHBA përmbys garën e demokratëve për shtëpinë e bardhë. Triumfi papritur i Joe Biden, Bernie Sanders mbetet rivali i tij i vetëm. Kriza e emigrantëve rikthehet të përndjekë Europën. Turqia vendosi të hap dyert për miliona refugjat sirian. Mira vetë vërshojnë drejt kufirit grek. Koronavirusi gjunjëzon Italinë, pezullohen shkollat dhe aktivitetet publike në të gjithë vendin. Për këto dhe zhvillimet të tjera do të flasim sot në Ditarin Ndërkombëtar me muajsh. Pas muajsh paqartësi, skepticizëm, dyshime, sulme dhe debate të flakta, gara demokrate për zgjedhjen e kandidatit që do të përpiqet të mund Trump në Presidencialet e vitit 2020, ka më në fund dy emra, Joe Biden dhe Bernie Sanders. Gjithçka u bë e qartë pas asaj që njihet si super e marta, kur 14 shtete amerikane votuan për kandidatin e preferuar demokrat. Senatori i Vermontit Bernie Sanders e nisi ditën e madhe në përparësi, por loja ndryshoi papritur në favor të ish-zëvendëspresidentit amerikan, i cili deri më tani shihet si një kandidat i përgjumur dhe jo vetëm nga Trump. Ai Biden mund të quhet rikthimi më i madh, i shpejtë dhe i papritur në historinë moderne të politikës. Asgjë nga historiku elektoral i krahut të djathtë të Obamës apo dinamika e fushatës së deri tanishme nuk e kishte sinjalizuar triumfin e super të martës. 78 vjeçarit ju deshën 33 vjet për të fituar në një garë të vetme dhe tani është kthyer në një makineri fitoresh, 10 të tilla brenda një jave. Ndjeki materialin e përgatitur nga gazetarja e CNN Karin Kaifa. Përpjekja e Joe Biden për presidencën mori një superkthes. Gjërat janë tmerrsisht mirë. Filloi me fitore në Karolinën e Jugut të shtunën për të vijuar me valën e mbështetësve të rëndësishëm që ju shtuan gjatë javës, e për të mbyllur me fitore në 10 shtete në zgjedhjet e super të martës, përfshirë Teksasin. Pak ditë më parë, skeptikët e cilësuan fushatën si të vdekur. Për Bernie Sanders, gara demokratike është larg mbylljes. Ju them me besim të plotë se ne do të fitojmë nominimin demokrat. Sanders triumfoi në shtetin e lakmuar të Kalifornisë me numrin më të lartë të delegatëve, e gjithashtu në Colorado, Utah dhe shtetin e tij Vermont. Ndërsa Biden dhe Sanders dominuan bindshëm, kandidatët e tjerë u përpoqën të siguronin mjaftueshëm delegat, sa për të mbajtur gjallë kandidaturën e tyre. Michael Bloomberg, me gjithë milionat e derdhura në fushatë, arriti të siguronte një fitore në Samoan amerikane, por vlerësoi se ajo ishte e pamjaftueshme për të vazhduar më tej. Ende pa u konfirmuar rezultatet e super të martës, njoftoi tërheqjen nga gara dhe mbështetjen për Joe Biden. Elizabeth Warren nuk fitoi as në shtetin e saj, Massachusetts, e megjithatë, fillimisht u zotua të vijojë betejën. Përpjekja e Joe Biden për presidencën mori një superkthes. Gjërat janë tmerrsisht mirë. Filloi me fitore në Karolinën e Jugut të shtunën për të vijuar me valën e mbështetësve të rëndësishëm që ju shtuan gjatë javës, e për të mbyllur me fitore në 10 shtete në zgjedhjet e super të martës, përfshirë Teksasin. Pak ditë më parë, skeptikët e cilësuan fushatën si të vdekur. Për Bernie Sanders, gara demokratike është larg mbylljes. Ju them me besim të plotë se ne do të fitojmë nominimin demokrat. Sanders triumfoi në shtetin e lakmuar të Kalifornisë me numrin më të lartë të delegatëve, e gjithashtu në Colorado, Utah dhe shtetin e tij Vermont. Ndërsa Biden dhe Sanders dominuan bindshëm, kandidatët e tjerë u përpoqën të siguronin mjaftueshëm delegat, sa për të mbajtur gjallë kandidaturën e tyre. Michael Bloomberg, me gjithë milionat e derdhura në fushatë, arriti të siguronte një fitore në Samoan amerikane, por vlerësoi se ajo ishte e pamjaftueshme për të vazhduar më tej. Ende pa u konfirmuar rezultatet e super të martës, njoftoi tërheqjen nga gara dhe mbështetjen për Joe Biden. Elizabeth Warren nuk fitoi as në shtetin e saj, Massachusetts, e megjithatë, fillimisht u zotua të vijojë betejën. Nuk kam lindur politikane, por luftëtare. Por nuk vonoi shumë, para se dhe ajo të njoftonte tërheqjen nga gara. Sfida e radhës për dy kandidatët e mbetur është të martën më 10 mars, kur votohet në Idaho, Mississippi, Missouri, Dakota e Veriut, Washingtoni dhe Michigani. In Washington, I'm Karin Kaifa. Por për më shumë lidhur me zgjedhjet e super të martës dhe garës demokrate për presidencialet e vitit 2020, ne lidhemi drejt për drejt me gazetaren e CNN Karin Kaifa që raporton nga Washingtoni. Hello Karin, thank you for joining us. Përshëndetje Karin, faleminderit që na bashkohesh. Çfarë ndodhi në garën demokrate për shtëpinë e bardhë? Loja u përmbys apo jo?
It really did. It's a game changer for the dynamics. Po vërtet, dinamika e garës demokrate për presidencën ndryshoi, edhe pse shumica e kandidatëve kanë nisur fushatën prej më shumë se një viti, momenti përcaktues erdhi pikërisht gjatë ditëve të fundit. Joe Biden pati një fitore të madhe në shtetin e madh të Karolinës së Jugut të shtunën e kaluar dhe shfrytëzoi atë si trampolin për suksese të tjera. Fitoi në 10 shtete gjatë super të martës dhe ktheu këtë në një garë mes dy personash me Bernie Sanders. Edhe Bernie Sanders nuk doli keq nga super e marta dhe gjithashtu ka pasur një performancë të mirë në fazat më të hershme të garës. Ai tejkaloi rivalin Biden në Kaliforni, shteti i cili ka numrin më të madh të delegatëve, por ajo që ndodhi vërtet ishte ndryshimi i rrjedhës së garës. Tani është një garë mes dy personave, Bernie Sanders dhe Joe Biden. Biden konfirmohet si një kandidat i fortë, por kush është në pozicionin më të mirë, Biden apo Sanders? That's going to be the question, and each of them turned in strong performances. Kjo do të jetë pyetja e madhe, secili prej tyre ka pasur një performancë të mirë me kategori të ndryshme mbështetësish në elektoratin demokrat. Pjesë e rëndësishme e suksesit të Joe Biden në Karolinën e Jugut, por edhe të shteteve të tjera që votuan të martën si Alabama, Arkansas dhe Tennessee, ishin votuesit e komunitetit afroamerikan. Joe Biden ka qenë zëvendëspresident i Barack Obamas dhe ka lidhje të forta me komunitetin afroamerikan në këto shtete jugore. Ai ka siguruar gjithashtu mbështetje nga pjesëtarë të rëndësishëm të Kongresit që janë afroamerikan. Ky komunitet ishte forca e Biden. Një tjetër kategori që tregoi se mbështet janë votuesit e moshuar, të cilët treguan se ka një tendencë në rritje për të marrë pjesë në votime. Bernie Sanders mund të mbështetet tek votuesit latin dhe të rinjt. Ai ishte zgjedhja e shumicës së të rinjve në shtetin e Kalifornisë, që ishte edhe çmimi më i madh në zgjedhjet e super të martës. Të dy kandidatët kanë treguar se janë të fortë, por forca e rikthimit të Joe Biden është ndodhia më e rëndësishme për të cilën po flasin të gjithë këtu. Ai siguroi dhe mbështetjen e establishmentit demokrat. Ata po e mbështesin më fort se ç'po bëjnë me Sanders. Pra suksese të ndryshme në vende të ndryshme për këto kandidat kaq të ndryshëm. Çfarë mund të thoni për Warren dhe Bloomberg? Michael Bloomberg i dha fund garës për presidencën pavarësisht parave të shumta që hodhi në fushat. Ai shpenzoi miliona dollar amerikan për reklama, vetëm për zgjedhjet e super të martës, për të mos përmendur 500 milion dollarë të hedhura gjatë gjithë fushatës. Ai nuk pa rrugë tjetër përveç se të lajmëronte përmes një emaili mbështetësi se do të largohej. Ka thënë gjithashtu se do të mbështesë Biden. Kjo është e kuptueshme. Bloomberg u bë pjesë e fushatës kur Joe Biden po e humbiste përparësinë e tij. Ata kanë programe të moderuara që janë në një linjë me njëri tjetrin, kështu kur Bloomberg pas se nuk kishte më shpresa për të në këtë proces, vendosi t'i hap rrugë Biden. Elizabeth Warren nuk fitoi as në shtetin e saj Massachusetts. Fillimisht tha se do të diskutonte me stafin e saj për rrugën që do të ndiqte, por më pas njoftoi edhe ajo tërheqjen. Warren kishte disa para në bank, mblodhi disa fonde të konsiderueshme në shkurt, por duke parë hartën, nuk ishte më e qartë se ku do të mund të siguronte ndonjë fitore, apo nëse ja vlente të mbetej në garë. Cili do të jetë momenti tjetër i rëndësishëm në garën demokrate? Nuk do të kemi shumë kohë për të marrë veten. Dita tjetër e madhe do të jetë të martën. Votohet në 6 shtete me 352 delegat në dispozicion. Bëhet fjalë për numra të rëndësishëm të cilët kandidatët demokrat duan t'i fitojnë. Qëllimi është të sigurohen sa më shumë delegat deri në konventën e kësaj vere. Kështu presim një tjetër të martë të madhe. Votohet në Idaho, Mississippi, Missouri, Michigan dhe Washington. Michigani ishte veçanërisht i rëndësishëm pasi është një shtet që është fituar zakonisht nga kandidatët presidencial. Donald Trump fitoi atje në zgjedhjet e 2016-s dhe demokratët përpiqen ta marrin mbrapsht në nëntor. Karen, thank you very much for all the information. You're welcome. 4 vite pasi bota ndoqi teksa Donald Trump fitonte gradualisht momentum, derisa u bë kandidati i Partisë Republikane, Amerika vendos sërish se kush do të garojë për shtëpinë e bardhë. Zgjedhjet paraprake zhvillohen në çdo shtet nga 3 shkurti deri në qershor. Qëllimi është të sigurohen sa më shumë delegat. Është një proces i pazakontë, por ne do të përpiqemi t'u sqarojmë. Hapi i parë është pika e nisjes, nis shpallja e kandidaturave për president.
Këtë vit 28 demokrat njoftuan pjesëmarrjen, lista u reduktua në 11 në prag të zgjedhjeve paraprake. Hapi i dytë, zgjedhjet e Iowa dhe New Hampshire janë të parat që votojnë për kandidatin e preferuar, respektivisht në 3 dhe 11 shkurt. Hapi i tretë është super e marta, mbahet në 3 mars dhe konsiderohet si momenti decisiv për rrjedhjen e fushatës, pasi 14 shtete thonë fjalën e tyre. Hapi i katërt është pjesa tjetër e garës, 6 shtete votojnë në 10 mars për të vijuar më pas me shtetet e mbetura përgjatë 3 muajve në vijim. Hapi i pestë janë konventat. Donald Trump betohet si kandidati republikan në konventën e Partisë Republikane në Kaliforninë e Veriut. Demokratët konfirmojnë kandidatin e tyre mes 13 dhe 17 korrikut në Wisconsin. Gjatë zgjedhjeve paraprake demokrate janë në dispozicion 3.979 delegat të shpërndarë në të gjitha shtetet. Nëse një kandidat fiton më shumë se 50% të delegatëve, pra 1.990 të tillë, bëhet kandidati zyrtar në konventën e partisë. Kalifornia, Teksasi, New York, Florida, Illinois dhe Pensilvania janë shtetet më me shumë delegat. Deri më tani, Biden ka 566 delegat, ndërsa Sanders 501. Ajo e Bloomberg ishte fushata më e kushtueshme në historinë e zgjedhjeve paraprake në Shtetet e Bashkuara. Ish kryebashkiaku miliarderi i New Yorkut hodhi rreth $500 milion për t'i dhënë vetes shansin të përballej me Trump, por me gjithë paratë e shpenzuara nuk arriti dot të tejkalonte epërsinë e kandidatëve të tjerë të konsoliduar, Biden dhe Sanders. Menjëherë pas rezultateve të super të martës u tërhoq, mbështetësit dhe investimet e tij vendosi t'i kanalizojë në favor të Biden. Elizabeth Warren, kandidatja që në fillim të fushatës konsiderohej si favorite dhe që shkëlqeu me performancat në debate, ndoqi shembullin e tij pak ditë më vonë. Pete Buttigieg dhe Amy Klobuchar njoftuan më herët tërheqjen nga gara dhe mbështetjen për ish-zëvendëspresidentin Biden. Me tërheqjen e kandidatëve të tjerë sfiduesi i Trump do të zgjidhet mes Biden dhe Sanders. Secili prej të dyve do të ishte presidenti më i moshuar i Shteteve të Bashkuara. Në rastin e një fitoreje të mundshme, ndjekin një profil të shkurtër të tyre. Joe Biden apo Bernie Sanders, tani më nuk ka më dyshime. Njëri prej të dyve do të jetë sfiduesi i Donald Trump në garën për shtëpinë e bardhë. Po, cili prej të dyve do të ishte zgjedhja më e mirë për të spostuar atë që demokratët e quajnë presidentin më të keq në histori. Joe Biden paraqitet më favoriti duke përfituar nga fakti që ka shërbyer për 8 vite si zëvendëspresident në shtëpinë e bardhë në administratën e Barack Obamas, që konsiderohet si një prej presidentëve më popullor të Shteteve të Bashkuara. Ndërsa përpara kësaj eksperience ka shërbyer edhe për 35 vite si senatori Delaware. Biden kërkon të marrë drejtimin e shtëpisë së bardhë duke premtuar të çojë përpara trashëgiminë e Obamas dhe për këtë e ka fokusuar fushatën e tij në sistemin e përkujdesjes shëndetësore dhe luftën kundër ndryshimeve klimatike. Sa i përket ekonomisë, Biden kërkon të fokusohet në shtresën e mesme dhe synon të vendosë një pagë minimale prej $15 në orë. 78 vjeçari trashëgon një qasje miqësore ndaj emigrantëve, duke mbështetur mënyra të ndryshme për marrjen e shtetësisë për disa kategori të ndryshme emigrantësh. Madje është kundër deportimit të atyre që janë pa dokumenta, por që kanë një të shkuar pa probleme me ligjin. Ajo që e dëmton më shumë Biden është mosha dhe gafat e shumta në daljet publike. Nga ana tjetër është Bernie Sanders, një kandidat që nuk duhet nënvlerësuar. 79 vjeçari provon sërish të bindë demokratët pas disfatës së 4 viteve më parë ndaj Hillary Clinton. Senatori nga Vermont i e ka bazuar fushatën e tij në një platformë me politika socialiste, në të cilën përfshihet arsimi falas në kolegje. Këto qëndrime të tij kanë ngjallur mjaft debat brenda Partisë Demokrate. Sanders ka një eksperiencë prej rreth 30 vitesh në Kongresin Amerikan. Ai përshkruan ndryshimet klimatike si një kërcënim për sigurinë globale dhe kërkon që të merren masa të menjëhershme. Planifikon që deri në vitin 2030 Amerika të bazohet plotësisht në energjinë e rinovueshme.
Plani ekonomik i platformës së Sanders bazohet në një metodë Robin Hoodi, kërkon që me ardhjen në pushtet të taksoj më shumë të pasurit, që sipas tij përbëj 1% të popullsisë amerikane, sa i përket pjesës tjetër. 79 vjeçari kërkon që të bazohet në politika socialiste, me barazi për të gjithë qytetarët në paga, edukim, strehim dhe përkujdesje shëndetësore. Lidhur me emigracionin, senatori i Vermontit ka një qasje thuajse të njëjtë me Biden. Ai synon të aprovojë një legjislacion gjithëpërfshirës, duke garantuar dhe një rrugë drejt marrjes së shtetësisë për emigrantët pa dokumenta. Makthi i refugjatëve që sprovoi unitetin e Bashkimit Evropian dhe u kthye në sfidën më të rëndë të bllokut në vitin 2015, rikthehet të përndjek kontinentin e vjetër. Turqia, e cila strehon rreth 3.7 milion refugjatë sirian, hapi portat javën e kaluar, duke ja kaluar edhe një herë Europës barrën e emigrantëve. Ndjekim materialin. Kur të paktën 50 ushtar turq u vranë në veri të Sirisë në fund të muajit shkurt, presidenti Recep Tayyip Erdogan tha se vendi i tij po përballej me një fluks të madh sirianësh që donin të shpëtonin sulmeve ajrore të Rusisë dhe regjimit të Asadit, dhe se nuk mund ta përballonte më një tjetër val refugjatësh. Turqia strehon 3.7 milion refugjat nga zonat e konfliktit në Siri, por pas krizës e emigrantëve në Europë në vitin 2015, nënshkroi një marrëveshje prej 6 miliard eurosh me Bashkimin Evropian për të penguar vërshimin e tyre drejt Greqisë. Edhe pse Bashkimi Evropian i premtoi para të tjera, Turqia nuk u josh dhe vendosi të hap kufit me Greqinë, madje duke i transportuar vetë emigrantët drejt kufirit veri perëndimor. Athina pretendon se emigrantët po përdoren si gur shahu nga Ankaraja për të shtuar presionin diplomatik. Greqia shtoi masat e sigurisë në kufi dhe pezulloi për një muaj të gjitha kërkesat për azil, një hap ky i konsideruar si shkelje të drejtave të njerëzit. Mira emigrantë janë përpjekur të kalojnë ilegalisht kufirin grek nga Turqia, por policia ka qenë e vendosur t'i ndalojë me çdo kusht, duke përdorur gazin lotësiellës, forcën dhe në disa raste armët. Një fëmijë u mbyt pasi gomonja me të cilën udhëtonte u përmbys pranë Lesbosit, ndërsa një tjetër emigrant u qellua për vdekje nga forcat greke. Tronditse videoja që bëri xhirën e rrjetit e ku shihej se si roja bregdetare greke tentonte të përmbyste varkën me emigrant sirian dhe qëllonte me armë zjarri për t'i detyruar ata të ktheheshin mbrapsht. Lufta e fjalëve mes Greqisë dhe Turqisë ta vjene përshkallëzohet, me të dyja palët që nuk tërhiqen nga qëndrimet e tyre. Njëra për ta çuar sa më shumë emigrantë drejt Europës, tjetra për t'i kthyer me çdo kusht mbrapsht. Por cilat kanë qenë disa nga deklaratat kryesore të javës dhe kush është qëndrimi i Bashkimit Evropian? Recep Tayyip Erdogan, presidenti i Turqisë, tha se Europa duhet ta mbajë vetë mbi shpatulla barrën e emigrantëve. Qindra mira kanë kaluar kufit, së shpejti do të bëhen miliona, thot ai. Kyriakos Mitsotakis, kryeministri i Greqisë, tha se Greqia nuk do të shantazhohet. Kufit ton janë edhe të Europës, askush nuk do të hyjë ilegalisht. Ursula von der Leyen, presidente e Komisionit Evropian, tha se ky kufi nuk është vetëm kufi grek, është gjithashtu kufi europian. Bashkimi Evropian solidarizohet dhe mbështet Greqinë. Francesco Roca, presidenti i Kryqit të Kuq, tha se është shumë e trisht të shohim se si qeniet njerëzore po trajtohen sërish si armë politike. Kjo është e papranueshme, ishte deklarata e tij. Njëra qytetarë që gjenden të bllokuar në kufirin turk thonë se janë mashtruar dhe janë bërë viktime lojrave politike. Prej ditësh qëndrojnë në kushte të mjerueshme, në të ftohtë, pa ushqim dhe ujë të pishëm. Thonë se ushtria greke qëllon me plumba të vërtet, e disa kanë mbetur të plagosur. Ndjekim dëshmit. Ne quajto me gur pasi nuk i hapën kufit. Ata u kundërpërgjigjen fillimisht me bomba tymuese, por me që ato nuk bën efekt, nxorën armët dhe na qelluan. Mua më qelluan në këmbë dhe një prej shokëve të mi u shem në tokë. Në momentin që unë u ngrita, ata më qelluan në dorë. Plumbi mbeti për disa kohë brenda, ma hoqën vetëm tani. U përballa me një ushtar grek, nuk pati asnjë paralajmërim të tipit mos kalo. Ishte sulmi me një hershëm. Ai më qelloi me armë në këmbë. Shokët më çuan drejt një ambulance. Kam disa ditë që qëndroj këtu, është ftohtë. Kemi 5 fëmijë dhe janë të gjithë të sëmurë.
Dëgjuam se Turqia kishte hapur kufit dhe se mund të udhëtonin përmes kufirit e më pas me autobus drejt Gjermanisë dhe vendeve të tjera. Ne nuk e dinim se kufiri greko-turk nuk ishte hapur, kështu nuk morëm shumë gjëra me vete. Fotoja e 3 vjeçarit sirian Aylan Kurdi, i mbytur në Bregdetin turk 4 vite më parë, sensibilizoi botën mbi dramën e emigrantëve dhe çoi në hapjen e përkohshme të dyerve. Babai i voglushit fatkeq kujton tragjedinë dhe lutet që Europa t'i hap edhe një herë zemrat në mënyrë që të mos ketë më Aylan të tjerë. Ndjeki materialin. 4 vite e gjysmë më parë, imazhi një fëmije të mbytur në Bregdetin turk tronditi botën dhe ktheu vëmendjen te udhëtimi i rrezikshëm që shumë sirian ndërmarrin për të shpëtuar luftës civile në vend. Të hënën një tjetër i mitur u mbyt pranë ishullit të Lesbosit pasi gomonja me të cilën udhëtonte për një jetë më të mirë në Europë u përmbys. Ai u bë viktima e parë që kur Turqia hapi dyert për të lejuar miliona emigrantë që strehohen të nisen drejt Europës. Mundësia që sirian të tjerë do të humbin jetën në udhëtimin për liri, rikthehen kujtime të hidhura për Abdullah Kurdin, babain e Aylanit 3 vjeçar, fotoja e të cilit u bë simboli i tragjedisë që po ndodhte në dyert e Europës. E gjithë bota u fokusua te kjo foto. Europa nisi të shqetësojë për refugjatët dhe të hapte dyert, por fatkeqësisht ndodhi për një periudhë të shkurtër kohe, ndoshta për 1 ose 2 muaj. Pastaj i mbyllën sërish kufit. Shpresoj që bota t'i hap edhe një herë zemrat, tha me zërin që i dridhej nga emocioni, ndërsa kujtonte udhëtimin e fundit të Aylan, vëllait të tij 5 vjeçar dhe nënës së tyre, të gjithë të mbytur pranë qytetit turistik të Bodrumit. 44 vjeçari me origjinë kurde jeton tani në qytetin irakian të Erbilit. Koronavirusi vazhdon të përhapet me shpejtësi jashtë Kinës. Europa është në alarm, por vatra kryesore mbetet Italia. Autoritetet po marrin masa drastike për të frenuar përhapjen, duke mbyllur shkolla dhe universitetet e duke ndaluar aktivitetet publike në të gjithë vendin. Ndjeki materialin. Jeta shtyrë për më vonë në Italinë fqinje. Imazhe që vijnë nga Il Bel Paese tregojnë atë si rrallë herë të zbrazur nga turist. Zhurma, jeta. Qeveria njoftoi një paketë masash drastike në përpjekjen për të frenuar vrrullin e koronavirusit, që po infekton qindra njerëz çdo ditë. Të gjitha shkollat dhe universitetet në vend do të mbyllen, të paktën deri më 15 mars. Gjithashtu shfaqjet në kinema dhe aktivitetet publike të çdo lloji janë pezulluar. Ndeshjet sportive dhe ato të sërisa do të luhen me dyert të mbyllura. Qeveria inkurajon punën nga shtëpia dhe u kërkon italianëve të ndryshojnë stilin e jetesës për të paktën 30 ditë, pa shtrëngime duarsh dhe përqafime. Jemi të gjithë të shqetësuar, por pa panik apo histeri, po përpiqemi të lexojmë mes rreshtave. Më e vështirë situata mbetet në zonën e Kuqe, ku rreth 50.000 banorë po qëndrojnë prej më shumë se 2 javësh në karantinë. Dita e 14 e karantinës, jam pak i trishtuar sot, nuk e di. Ndjej malinkoli për shkak të lajmeve që vijnë nga qytetat e afërta. Shumë persona kanë vdekur. Mosha ose fakti që ishin të moshuar nuk ndryshon gjë, ata thjesht vdiqën. 10 viktima u shënuan në Itali vetëm në një ditë, ndërsa të prekurit janë me mira. Lokalet dhe restorantet në Itali janë gati të zbrazura dhe vendi shqetësohet se ky mund të jetë fundi i biznesit. Për të luftuar aspektet shqetësuese të epidemisë, shoqata e pronarëve të bareve dhe kafeneve historike në sheshin e famshëm të San Marcos në Venecia ka filluar të ofrojë nga një spritz karakteristik të Italisë së Veriut falas për çdo pije të porositur. Oferta nga ora 17 deri në orën 20 është e vlefshme, si për turistët ashtu edhe vendasit. Kemi ardhur në fund të ditarit ndërkombëtar edhe për këtë javë. Ju mirëpresim fundjavën e ardhshme. Na ndiqni.